për mirë edhe për trurin. Ne jemi shumë të ngarkuar, kemi stres gjatë gjithë ditës për 1 milion arsye, kupton, por unë kam thënë shumë herë po e them edhe sot, një shkencëtar i madh suedez ka thënë, stresi është kripa e jetës dhe puthja e vdekjes. Më bukur se kaq, zbesoj se ka përcaktim. Pse ka filluar sëmundjet e zemrës që të prekin dhe moshat e reja? Moshat e reja për arsye se këtu nuk ka absolutisht, moshat e reja s'kan asnjë regji. Moshat e reja flen ora 2 të natës zënj. Moshat e reja përdorin alkool, për të mos thënë dhe tjetrën, drogën. Shumica e smurëve që më vinë mua të rinj janë këta. Dhe këta janë të mbaruar. Si do bëj ai punë, më fal, si do bëj profesion ky njeri, kur ky është i lodhur që në mëngjes. A është kjo stil jete si në Shqipëri, kur flisni referojni vetëm Shqipëri? Unë nuk jo, kjo është e prapur, nuk është sepse është vetëm në Shqipëri, kjo ndodh edhe po jo në këtë lloj shkalle, se këtu mungon edukacioni. Doktor, pse keni zgjedhur klinikën Intermedica që të ushtroni profesionin tuaj këtu në Shqipëri? Me thënë të drejtën, unë këtë e ushtroj këtu se pronarin e kësaj, doktor Vasollajun e njoh prej shumë vjetësh, afër 40 vjet përpara ndoshta, dhe fillimisht kemi punuar bashk kur ai hapi një klinikë të ekokardiografisë diku aty te Tirana e Re nga viti 96, 95, 96, por pastaj ndodhen ato trazirat, patëm një shkëputje tjetër. Më vonë pas se punova në një 2 klinika tjetër, duke qenë atje, po bënja një punë të dytë private, sigurisht edhe për shkak të problemit të pagës e tjerë. Dhe më vonë pastaj, ky hapi këtë laborator dhe më thot një ditë, Spiro, hajde këtë ku më thot se unë të krijoj të gjitha kushtet, të jap një dhomë e tjera. Po si do qoftë ambientin ma dha ai, ma dhuroi ai, edhe me atë jam marrë vesh gjithkohon, dhe kështu që kemi pasur marrëdhënie të mira dhe mua më dukur shumë e përshtatshme që të punoj këtu bashkë me të. Pra, ju vazhdoni në Shqipëri dhe jepni kontributin tuaj edhe në fushën e kardiologjisë. Pa diskutim. E ka ndihmuar zhvillimi i teknologjisë mjekësore, formimi profesional? Ky është një problem i veçantë që është faktor pozitiv, po njëkohësisht dhe shumë negativ. E ka ndihmuar shumë teknologjia, pa diskutim. Sot mjekësia sigurisht ka sfida të tjera, ka sfida shumë të mëdha se ato që kemi patur dikur. Për arsye sepse diagnozat që vinin atëherë ishin diagnoza thjesht klinike. Domethënë me ekzaminimin e të smurit, me një fjala vjen në kardiologji, bëj elektrokardiograma, merresh anamneza, por anamneza dhe pyetja e të smurit vazhdon dhe gjysmore. Dhe nuk bëhet më siç bëhet sot në shumë raste në 5 minuta. Ajo ishte një gjë shumë e madhe. Mund t'ju them një gjë sa ka rëndësi ekzaminimi klinik. Një profesor në Paris i neurologjisë, pa bërë skaner, thoshte që trombi vetëm nga ana klinike është në filan arterie. Ta zëm në arterien cerebri media. Domethënë, ekzaminimin klinik jepte aq të dhëna sa që ti ishe të arrinje të kuptonje se ku ndodhesh dëmtimi. Problemi është që teknologjia pa diskutim që ka bërë revolucion, por duhet ta dish ta përdorësh, se ndryshe kthehet në të kundërtën e vet. Ku çalon sot mjekësia në Shqipëri? Mjekësia çalon në impenjimin e pedagogëve, të sistemit të pedagogëve, për të marrë me studentët dhe me specializantët. Pedagogët në përgjithësi merren pak me studentët, i marrin, i shpërndajnë të smurë dhe nuk merret vesh rinë 3 ora të atje, ata rinë e dalin e vinë se atë duan, dhe nuk merret njëri me ta për t'i shpjeguar, për t'i bërë e para. E dyta, nuk janë si dikur mbledhjet tona shkencore që kemi bërë. Ne bënim 4 mbledhje në atë kohë, edhe më vonë, dhe pas viteve 90, deri shumë vonë, domethënë bënim një mbledhje në mëngjes, një mbledhje për rastet klinike të vështira gjatë javës, ku referonte një mjek dhe ne të gjithë jepnim mendimin, bënim një lexim literature, çka dalë re këtë javë në një nga revistat më të mira të botës dhe njëri ngarkohesh ta lexonte atë përpara. 2, bënim një mbledhje tjetër që bënja unë me stafin tim të ekokardiografisë, se ishin ekokardiografia nga njerë të vështira,
dhe duhet të mirë interpretoheshin dhe ishte sigurisht më mirë kur jemi të gjithë bashkë. Dhe katërta, ajo që ishte shumë e rëndësishme që unë mësova në Francë, ishte stafi kardiokirurgjikal që nuk e di sa bëhet as bëhet më të shti. Do me thënë, këta të smurë që do operohen, javën që vjen, bëhet një konsulte përbashkët me kirurgët e zëmrës. Ne ju referonim kirurgëve të zëmrës çfarë kemi parë dhe çfarë diagnoze kemi. Kirurgu me koronografi e tjera. Kirurgu e shikon dhe kryen operacionin javën që vjen. Javën tjetër, të hënën, se kështu e kishim bërë dikur, të hënën tjetër vinte dhe thoshte, okej, ju keni gjetur këtë, unë gjeta këtë. Ka ndonjë diferencë mes sëmundjeve që ju keni parë më hershëm në Shqipëri dhe ato sot të zemrës? A janë shtuar sëmundjet e zemrës? Dikur kanë qenë sëmundjet reumatizmale, të cilat predominonin në kohën e hershme, kurse tani janë sëmundjet e enëve koronare, enëve të gjakut të zemrës. Sot është bërë infarkti shumë i shpesht. Është bërë infarkti shumë i shpesht për këto arsye që ju thash, e para edhe për mungesën e plot të trajtimit ose me fjalë të tjera të higjienës, të kontrollit, sepse kjo varet nga edukacioni, varet nga edukata. Ata andej, kush është i edukuar dhe një shqetësim të vogël që ka, shkon dhe e zgjen. E dyta, varet nga stresi, një punë e ngarkuar shumë, për 1 milion arsye shkaqe të jep detyrimisht stres. E treta, duhani që është epidemik, që është faktori numër 1 që mund t'japi infarkt miokardi, diabeti që është shtuar e kështu me radhë. Domethënë është një mori faktorësh, por këtë problemi janë dy. I pari është që njeriu duhet të kujdeset për shqetësimet që ndjen që në fillim, kush është që në fillim ka shpëtuar, dhe e dyta pastaj varet nga mjekët e Zot. Duhet të shkosh në mjek të Zot. Se nga njerë unë kam parë raste që kanë shkuar me dhimbje gjoksi, ka thënë s'ke gjë dhe i ka vdekur në shtëpi pas 1 ore. Kështu që dua të them që për mua aftësia profesionale duhet jetë në nivel më të lartë. Këtu duhet të formohen mjek të nivelit të lartë dhe kjo varet shumë nga pedagogët. Nga vlerësimi i tyre, nga rigoroziteti nga tyre, se s'ka pse t'ishte dikur atere që ishte shkollë shumë e fortë dhe tashti të dalin mjek të dobët, këton apo jo. Kështu që ka shumë të bëj pregatitja profesionale e mjekëve dhe vlerësimi i aftësisë së cilit për vendin që duhet marrë. Jo merr një njeri me 5 aty dhe ma vët drejtora, shefa, këton apo jo. Ajo punë mbaroi.